Ne muam nga televizori edhe nga Facebooku, nga telefoni. Edhe njerëz këtu nuk ka. Janë në Itali. Ngjarje e rëndë për ju si banor të fshatit? Ngjarje e rëndë, të vrat shëndetin, për ça? Për dashuri, për gjëra, që kush e di. Vrau, duhet vra, ta vrasësh, jo ta losh gjallë. Të vrasë një foshnjë, ose një vajzë shumë të re. Faleminderit. Telefon, te televizori. Aty i morëm. Ngjarje e rëndë, u shokuat? Shumë u shokuam, shumë. Na ka ardhur keq shumë. Na ka ardhur. Sa të bëjmë? I Ata kanë ikur gjithë në Itali. Në Itali janë gjithë, në Itali. Aq keq na ka ardhur sa tamam se janë rritur fëmijët një lloj në ato janë rritur. Vini shpesh këtu në Shqipëri? Një herë në vit vini. Një herë në vit. Një herë në vit vini. Faleminderit. S'ka gjë. Gazetari jemi ne, faleminderit. S'ka problem. Si mendoni për atë që ka kryer këtë vrasje? Ça ça dënimi duhet t'i jepet? Ai t'ia bëjë siç e ka bërë, ashtu t'ia bëjnë vetë. Ashtu t'ia bëjnë. Siç e ka bërë ai. Ça dënim tjetër do ai? Siç e ka bërë ai, ashtu t'ia bëjnë. Faleminderit. 22 vjeçare këtu nga fshati juaj. A morëm vesh me anë televizorit. Me anë televizorit e morëm vesh, goca 22 vjeçe, Altila nuk e di si kishte. Martua, ju duhet me një Filipinas, me gjumë, me televizor, edhe e vrau e miku edhe valixhet e hodhin malet e Ramës. Pyje, pyje atje. Kështu mora vesh. Ju u shokuat nga kjo? U shokova, 22 vjeç, kjo u shokua, u shokuam shumë. Shumë. Ç'mendim kini për vrasësit? Vrasësit do dënimin më të merituar. Me të vra gocë 22 vjeçe, nuk, nuk e do për shembull, ndaje. Kjo me një mim. Ne s'ke që mi. Pse, pse të marrësh jetën, 22 vjeçe. Ne jemi shokuar, që mu nuk e di saktë, po jemi shokuar 22 vjeçe, ta vra që ta fut në çantë, në valixhe dhe e kishte hedhë në pyje atje. Faleminderit. Je e nderuar. Patjetër, a? Që s'ka, që s'ka ba në dënja të këna. Që nuk ka ba në dënja që kështu. U tërbu rinia. U tërbu gratë. Gjithë ditën në telefon. Kejt janë të moshë në kote tjetëri. A se ka mund të marrun? Nuk e dim se që bëhet në dënjat. Nuk e dim që bëhet në dënjat. Kështu, është për ta keq për vajzën e në për djemëria. Po mirë se ato e kanë me hak. Po ikin gratë me tre kalamajnë, po ikin. Po, po vritën burrat. Për atë që e vrau, ç'mendim kini? Ai të varet. Të varet. So, o, bo, jo vetëm ai, po janë bo gjithë. Janë bo gjithë. Ku të vejmë ne të vorfni? Ça të bëjmë ne krejt të shkretë? Kimi met, kimi fmijë kurbet. Faleminderit. Nuk e di që më. Ja, ja. Nuk e dim, ai të varet. S'ka punë tjetër, mo të varet. Ta gjinja jo, shteti e ka gjithë. Të varet midis Milano ose në Romë. Të varet të shofi populli. Ça, ça po bëhet kështu? Ça po bëhet kështu?